fëmijët me disleksi në momentin që janë duke lexuar një shkrim, shkruajnë të duket sikur janë të përzierë, sikur lëvizin, pra lidhet edhe me fokusin patjetër, por që duket sikur janë duke lëvizur dhe e kanë atë, le të themi, disa shkronjë ose disa numra, për shembull siç është 3-shi, 6-ta, 9-ta, S, shkronja S, numri 2, i ngatrojnë me njëra tjetrën. Pra mundet për shembull numrin 6 ta lexojnë ta bëjnë 9 ose ta lexojnë si numrin 9. Pra ideja e shkronjave dhe numrave të ngjashëm, pra ata është e vështirë për t'i diferencuar. Ndaj edhe në terapi gjithmonë punohet me diferencimin e këtyre elementeve që janë të ngjashëm me njëri tjetrin. Bukur. Ka raste kur disleksia kuptohet vonë, mund t'i shpëtoj dhe ta kapësh rreth moshës 8 ose 9 vjeç? Po. Mbas edhe më vonë, sepse e para një herë mund të simptomat të jenë më të lehta se në disa fëmijë të tjerë. Mund të fëmia të ketë shumë vullnet, ka punuar shumë me veten ose prindi ka punuar shumë me fëmijën gjatë gjithë kohës dhe disa simptoma janë, le të themi, janë zbutur, janë eliminuar. Kështu që mund të evidentohet dhe më vonë. Në ato raste kur evidentohet vonë, normalisht duhet të vazhdohet marrja e ndihmës terapeutike sepse është një ndihmë për fëmijën dhe jo vetëm në atë moment kur fëmia është i vogël, por është një ndihmë për atë kur ai të rritet, sepse do jetë integrimi shumë më i mirë në shoqëri dhe tregimi aftësive që individi ka shumë më lehtë kur ai arrin që të le të themi të shfaq gjithë ato mundësitë dhe njohuritë që ka. Momentin që fëmia ndihet i trysnuar ose le të themi nuk ndihet i suksesshëm në atë që bën, shpeshherë krijon edhe këtë pjesën e izolimit që nuk e lë të shfaq gjithë aftësitë që ai ka. Duat ndalim pak tek prindrit. Sa të vështirë kanë ata të pranojnë disleksinë tek fëmia, se në fund fare trëmbesh pak kur dëgjon që është çrregullimi i nxënjes. Përgjithsisht ajo çfarë vjen të re së fundmi është që prindrit janë ndërgjegjësuar dhe mundohen çdo ditë më shumë që të ndihmojnë fëmijën e tyre për të kapërcyer gjendjen ose vështirësinë që fëmia po ha. Dhe shpeshherë drejtohen tek specialistët edhe kur fëmia është në moshë të hershme. Ndaj mund të them që aktualisht është kënaqësi dhe për ne si profesionistë që shohim prindërit që vijnë dhe duan ta ndihmojnë fëmijën e tyre. Kur i themi që kemi një problematikë, një vështirësi në të nxënë, pa diskutim momenti i parë është një trembje, por ja shpjegojmë që kjo me ndihmë dhe me punën e duhur terapeutike ka përcehet dhe fëmia arrin që të funksionojë në formë normale për sa i përket pjesës akademike. Kështu që nuk është diçka le të themi për të shqetësuar aq shumë, sepse duhet punuar, duhet përkushtim dhe do ta kapërcejmë së bashku. Janë bashkëpunues përgjithsisht. Patjetër ka dhe prindër që mund të trembën jashtëzakonisht shumë, mund ta marrin si diçka që është vërtet shumë e rëndë dhe ta përjetojnë keq nga ana emocionale, por që terapisti nuk punon vetëm me fëmijën, punon edhe me prindin në mënyrë që e gjithë puna të realizohet në formën e duhur dhe prindi të jetë mbështetës, bashkëpunues dhe jo le të themi në atë stadin e ankthit dhe stresit që e përjeton çdo gjë në mënyrë të gabuar në thonjza, sepse këtë stres dhe ankthi apo çon fëmijës, dhe ndërkohë fëmia nuk arrin që të zhvillojë siç duhet aftësitë akademike, duke mos pasur më pas as progres pjesa e terapisë. Pra të gjitha janë lidhura bashkë me njëra tjetrën.